Festivali Dramës Shqipe, Talia e Flakës, Sicili Pombajt në kuadrë të manifestimit Flaka Janari 2022 u përmbyll me komedin Inspektor Limi nga Lirak Qelaj me regji të Florent Mehmetit e prodhim të teatrit Oda. Pas ishin prezentuar shfaqjet pjesëmarrëse të këtij festivali për disa ditë në radhë, juria e festivalit të dramës Shqipe në përbërje të Elmaze Nura, regjisore, Arjanit Krasniqi, dramaturg dhe Shkurte Aliu, regjisore, me vendim unanim ka vendosur që teksti dramatik i Mehmet Krajës, Arom Hëne, të shpallet më i miri, kurse shfaqja më e mirë u shpall ajo Viganët, prodhim i teatrit të Gjilanit. Ndërsa regjia më e mirë e festivalit ju nda regjisorit të shfaqjes Niko Qiri Viganët, Ilir Bokshi. Aktori më i mirë i festivalit të dramës Talia e Flakës 2022 u zgjodh aktori Adrian Morina për rolin e tij në shfaqjen Inspektor Limi, ndërsa çmimi për aktoren më të mirë të këtij edicioni i është ndar aktores Donik Ahmeti për rolin e saj në shfaqjen Arom Hëne. Në kuadër të festivalit të dramës janë dhënë edhe çmime të tjera për rol dytësor në konkurrencën e meshkujve dhe atë të femrave. Me çmimin kryesor për rol dytësor në konkurrencën e meshkujve, juria e festivalit ia ndau aktorit Endrit Ahmetaj në paraqitjen e tij të veçantë në shfaqjen Gof nga trupa e teatrit Metropol nga Tirana, kurse çmimin për aktoren më të mirë në rol dytësor sipas kriterieve të jurisë u nda për Daniela Markaj nga shfaqja Inspektor Limi. Në kuadër të këtij edicioni janë dare dhe çmimet për skenografi e kostumografi si tendencë kontinuele për të stimuluar vazhdimsinë e prezantimeve skenike e skenografike në kontinuitetin e festivalit dhe mbarë manifestimit. Skenografia më e mirë si pas juris ishte ajo e shfaqjes Viganët, kurse Vesa Kraja është fituese për kostumografin e shfaqjes Viganët. Manifestimi Flaka Janari 2022 gjatë ditëve në vijim vazhdon me kalendarin e parapar si me orën e madhe letrare dhe me dy koncerte të ditës së fundit atë për fëmijë, Zizat e Flakës dhe festivalin tradicional muzikor Fest Flaka 2022.